Nderuar shikues, mirëmbrëma, ja ku jemi sot përsëri në emisionin e radhës Gjeokult. Para se të fillojmë emisionin me dy të ftuarit tanë, cilin njërin e kam në studio dhe njërin e kemi në, me, me linjë, me internet, dëshiroj t'ju kujtoj që mos harroni t'i bëni subscribe kanalit tonë sa herë që kemi ne ndonjë emision, ju vjen njoftimi. Njëkohësisht dua të falenderoj të gjithë sponsorët e këtij podcasti dhe të këtij emisioni dhe të gjithë ata që kanë nevojë për mallra dhe shërbimet e tyre cilësore mund të lidhen ose nëpërmjet nesh ose nëpërmjet Google-it duke kërkuar emrat e bizneseve të tyre. Të ftuar kam në studio drejtuesin simpatik të emisionit të NTV-së, zotin Red Varaku, si dhe të shumë apsin e problemeve të mëdha këtu në mediat shqiptare, zotin Olsi Jazexhiu. Shpresojmë që edhe ne mos e dëbojmë sot nga emisioni. Këtu është free speech, mund të flasësh çfarë të duash, çdo njeri flet mendimin e vet, si të ftuarit ashtu dhe politika e studios. Olsi, uh, mirëmbrëma aty ku je ti, uh, dhe mirë se na erdhe në emision. Në fillim kërkoja të bisedonim pak, ta nisim Redi me Olsin, diçka për ngjarjet në Shqipëri, Olsi ti je një përcjellës i mirë i të gjitha atyre që ndodhin këtu. Ka filluar ajo që quhet Smart City me Emiratet e Bashkuara Arabe është kërkuar firmosja pa tender e një shume me e marrë borxh nga qeveria prej 140 milion euro dhe e marrë përsëri në bankat e këtij shteti është hequr një zëvendësministër që s'ka pranuar zoti Hodaj, s'ka pranuar të firmoste bërjen e këtij tenderi pa domethënë pa konkurrim, njëkohësisht dhe ministrja Albana Koçiu është tërhequr nga sipërmarrja për këto veprime që janë në shkelje me ligjin shqiptar, por ne nuk na intereson më shumë kjo çështje e ligjit se sa skllavëria moderne që Rama si një servil i ndërkombëtarëve është në avangardë të veprimeve për cilat popujt e tjerë si në Angli sidomos protestohet jo për këto shkallë skllavërie që kërkon të na futë ai, po për shkallët më minimale që ne i kemi kaluar para 10-15 vjetësh, siç është letërnjoftimi dixhital ku neve japim shenjat e gishtave dhe fytyrën tonë në kamerat e shtetit, në ndryshim nga pashaportat që bëheshin përpara ku ne çonim dy foto nga të, të bëra aty ke ai dyqani i fotografëve, të cilat vendoseshin ke pashaporta. Si të duket situata këtu Olsi për këtë që thashë unë, por dhe ndonjë diçka tjetër, ça mendon ti të thuash që e ke dëshirë ta thuash për publikun që ndjek që na ndjek këtu në podcastin tonë. Fjala për ty Olsi. E para për këtë punën e Smart City-t, Rama është duke vazhduar atë që edhe e, për çfarë e kanë sjellë në pushtet, ai do të vazhdojë domethënë që do të jetë skllav i zionizmit ndërkombëtar, Shqipërinë do ta fusi nëpër borxhe dhe do të ndërtojë atë diktaturën digjitale që zionizmi po ndërton në të gjithë botën. Ajo që Rama po bën në Shqipëri është pak a shumë ajo që kanë bërë Emiratet Arabe, ajo që po bën Arabia Saudite dhe ajo që premton kloni që zionistët duan ta instalojnë si president të, të Iranit Reza Pahlavi. President apo mbret? Dhe për mbret, pardon. Po. Domethënë, Rama po ndjek të njëjtën skemë që zionizmi ndërkombëtar është duke i dhënë, duke e futur Shqipërinë nëpër borxhe, duke kapur çfarë të kapi, ata sikur e përmendët edhe ju, ata ministra zyrtarë që nuk firmosin ai heq nga puna. Domethënë në Shqipëri vazhdon business as usual. Përndryshe, në qoftë se më ke ndjekur, o, Fredi më bën më bën eko zëri, domethënë vjen nga studio më duket apo nga ë e ule çik zërin. E ul dot zërin e telefonit? Po. Okej, tani jam mirë. Edhe Por ndryshe, kam qenë në disa studio televizive ditët e fundit për punën e Iranit. Si gjithmonë, si te Ylli Rakipi, i cili trembet sa herë unë dal edhe shpjegoj se çfarë bëhet në Iran, ndërsa në isha dje te syri i Çim Pekës, ku ai ai kalamoni 1 metra e 50 i gjatë Flavio Qorri, Qarri si e ka ai, më mbylli edhe lidhjen që kisha me Teams, nga që u tremb, nga që unë po tregoja se ajo që ka ndodhur në Iran në ditët e fundit, ka qenë një kryengritje e armatosur e organizuar nga CIA dhe nga dhe Mossadi. Po më vjen zëri mbrapa prap. Edhe domethënë u u u, u habita se si se si u tremb Flavio kaq shumë domethënë. Mos mos do të merret me politikë Flavio, mo, mos do të bëhet ndonjë deputet ndonjë kështu edhe. E, edhe ishte në, në studio me gjithë një zionist, një Endri Tafani, ku që të dy, domethënë, luanin Benjamin Netanyahun. Domethënë, bëheshin më, më zionistë se sa zionistët, por domethënë duke ditur historinë e politikës në po, mirë, Shqipëri, Olsi, kjo është detyra e gazetarit, bëj avokatin e djallit, mos u mërziti. E, po mirë, jo, jo, që e bëjnë avoka, avokaturën e djallit, unë nuk jam kundër, se unë, unë e kuptoj që Shqipëria është një vend i kapur, po minimumi duhet të kenë respekt për fjalën e lirë dhe të respektojnë edhe personat që kanë një mendim ndryshe. Domethënë, unë nuk i kërkova Flavio Qorrit, as televizionit Çim Pekës, as të, të PZ Ylli Rakipit, unë nuk i kërkoj atyre që ata të pranojnë të vërtetën. Mos do të bëhet Çim Peka deputet më burrë. Po helbete, nuk e di. Domethënë, edhe ja ka dhënë detyrë Flavios dhe nuk e lejon të E, po mirë, po tani ata e dinë që unë i bie gjërave troç edhe drejt. Dhe domethënë, në qoftë se ata e kanë bërë këtë emision që t'i thonë ambasadës izraelite dhe amerikane e ftuam këtë islamikun dhe po mbronte Iranin dhe neve që është, ja, ja mbyllëm linjën e telefonit, atëherë ja bëj hallall se e kuptoj që edhe ata Mirë, në në diçka tjetër këtu nga ngjarjet në vend, të ka bërë përshtypje ndonjë diçka një tendencë e Ramës për të kërcënuar uh, politikën amerikane duke treguar që kemi edhe opsion Kinën, uh, një uh, përpjekje e madhe e tij për të ndaluar SPAK-un për uh, do merret një vendim pas pak ditësh në datën 24 mos gaboj nga gjykata kushtetuese në lidhje me çështjet e hapura nga SPAK-u për zëvendëskryeministren Belinda Balluku ka një përpjekje të madhe nga një anë e tërheq Perryn ambasada e ngarkuara me punë në ambasadën amerikane e cila ka shkuar dhe ka bërë presion në gjykatën kushtetuese dhe nga ana tjetër politika Rama, por dhe Berisha, të cilët janë të interesuar që SPAK-u të bjerë dhe të dobësohet. Si e shikon situatën këtu, çfarë mund të ndodhë në lidhje me Ballukun dhe në lidhje me goditjet e mëtejshme? Shkurtimisht Olsi dhe t'ia jap fjalën menjëherë pasaj të ftuarit në studio zotit Redi Varaku. Për mua Rama është duke përfunduar sikur Anastasio Somoza, i cili edhe pse ishte zar i amerikanëve, presidenti apo diktatori i Nicaraguas, në fund fundit ai do përfundon edhe amerikanët që e dinin që ishte një bir kurve, ishte një bir kurve i cili jetonte me frikë nga amerikanët. Dhe unë mendoj që Rama po ndjek fatin e diktatorëve të tjerë që Amerika ka instaluar nëpër Amerikën Latine dhe vende të tjera, njerëz që nga Somoza te Manuel Manuel Noriega, i cili gjithashtu ishte zar i amerikanëve në Panama, por që në një moment amerikanët i shkuan dhe arrestuan. Dhe kjo që po bën ambasada amerikane me SPAK-un, ku Ramës po i arreston ministrat, është pak a shumë e njëjta gjë që ne kemi parë në Amerikën Latine apo në diktaturat e tjera filo-amerikane nëpër gjithë globin ku amerikanët të përdorin sa të përdorin dhe vjen një moment edhe të hedhin. Dhe unë mendoj se Ramës po i vjen momenti që do ta hedhin. Ai është i shqetësuar se lobi i majtë sorosist zionist që e mbante atë në Washington nuk është më aty. Donald Trumpi është një president psikopat dhe hakmarrës, edhe ai nuk është i sigurt për veten e tij, ai nuk di si të mbijetojë. Po. Ë Mirë, Olsi, faleminderit. Qëndro në pritje sa të mbyll një bisedë të shkurtër, po mund të ndërhysh në qoftë se ke ndonjë mendim po. gjatë bisedës që do bëjmë me zotin Varaku. Redi, mirëmbrëma se me ty jam fillimisht tashi, mbas disa minutave që folëm me Olsin. Si e mendon situatën e brendshme, Redi, si e lexon? Do të vazhdojë lufta e SPAK-ut me Ramën, Rama do të bëjë një vizitë në Davos këto ditë, në Davos do të jetë dhe presidenti Trump. Para pak ditësh në Paris, Rama është përpjekur të zbutë marrëdhëniet me presidentin Trump duke takuar dhëndrin Kushner dhe në mes dihet që është ajo ai pazari për të dhënë Sazanin pjesë sovranitetit kombëtar me idenë e biznesit për ta dhënë 100 vjet, por në fakt për t'ia falur si dhuratë familjes Trump me qëllim që Rama të mos ketë shqetësime, si e lexojnë shumica e, e analistëve nga administrata e presidentit Trump. Si si ju duket juve Redi situata në lidhje edhe me luftën ndaj Ballukut, ndaj asaj atij institucioni tjetër, ça quhet ai AKSH-ja, ça ça quhet ai? Akshi, Akshi. Akshi, ë organizimi i bande mafioze me në krye Ramën, ku ishte ai Agasi, ku ishte ai Beqiri që janë në kërkim nga SPAK-u. Si mendon, do të thellohet lufta, mund të goditet kryeministri apo ata që janë dardha gjithmonë janë të tjerë dhe kryeministri s'di gjë që po janë dardha në oborrin e vet. Duhet parë, Fred, duhet parë sepse ë beteja është e madhe në fakt. Goditjet e fundit që ka dhënë SPAK janë goditje e, që kanë shkaktuar tërmet brenda mazhorancës dhe po të t'i lexojmë si duhet, kanë shkuar shumë afër kryeministrit. Nga ana tjetër, kryeministri po lobon dhe unë i shkoj takimi me Jared Kushner, vizita në Emiratet e Shtete Emiratet e Shteteve Arabe, ë ishte Emiratet e Bashkuara. e Bashkuara ishte gjithashtu një një sinjal shumë i rëndësishëm duke ditur lidhjen që apo aksin apo paktin që Emiratet e Bashkuara kanë edhe me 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 Izraelin. Pra duhet parë beteja ka hyrë në faza finale, data 22 dhe duhet të rikujtojmë dhe të sjellim një episod shumë të rëndësishëm ku e dërguara me punë e ambasadës amerikane Nancy Van Horn ishte ulur pranë Ballukut, çka ishte një sinjal pajtimi nga njëra anë, por pak orë më vonë kemi patur një deklaratë shumë të ashpër në faqen zyrtare të ambasadës amerikane për sa i përket gjykatës kushtetuese, një sinjal shumë të rëndësishëm. Pra data 22 vendimi kur ku do merret vendimi për pezullimin apo jo të zonjës Balluku është një moment shumë i rëndësishëm, i cili do të na japë sinjale se në ç'pikë është kjo betejë. Shtetet e Bashkuara të Amerikës ashtu si dhe ashtu si sa kontrollon politika si drejtësinë. Po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës të njëjtën gjë që po bëjnë edhe në Iran ku do të shkojmë më vonë, ku thjesht këtej kërcënojnë me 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 bombardime dhe këtej JD Vance shtrin dorën e bashkëpunimit, besojmë që jemi tek e njëjta situatë edhe me Shqipërinë, duhet parë. Pavarësisht se thashë, goditjet janë shumë shumë të forta për sa i përket fronit ku qëndron kryeministri Rama, por nuk duhet injoruar kurrë takimi me Jared Kushner, ashtu siç nuk duhet injoruar vizita në Emiratet e, e, e Bashkuara Arabe, ku zoti Rama mori edhe një vlerësim të jashtëzakonshëm. Pra, në këtë aks duhet parë beteja, është domethënë jemi në në hapa final, data 22 na jep pak a shumë provën se e, ku do shkojë dhe deri ku do shkojë SPAK. Po në lidhje me çështjen McGonigal mund të mendon që mund të ketë ndonjë rihapje dhe domethënë ka dy narrativa, është narrativa ku Rama në Davos pas dy javëve po lobon fort. Regjia mos bëj zhurmë, regjia. për të takuar Donald Trump apo qoftë edhe Marco Rubion. Nga ana tjetër kemi një lajm i cili qarkullon nga kolegë gazetarë që i kemi dëgjuar në media, ku diskutohet që Rama do të ftohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës për të dhënë një dëshmi për sa i përket çështjes McGonigal. Do ta shikojmë se në ç'pikë se në ç'pikë do jetë dhe do do, do ta shikojmë, them, prova për mua është data 22. Nëse uh, shiko, ajo e dashura McGonigalit ka thënë që McGonigal tha fliste me një platformë tjetër, theshte me telefon me orë të tëra me kryeministrin Rama thot, me një platformë sekrete. Dhe ka mundësi që kanë qenë këto EncroChat-e që janë këto që dolën nga loja dhe tash janë ë zhbiriluar gjitha bisedat aty që janë bërë. Unë unë analizoj politikisht sepse gjithmonë janë Dhe në qoftë se Rama është me zë aty i regjistruar dhe kanë i kanë amerikanët bisedat e tyre dhe këto biseda kanë pasur aspekte të kundraligjshme, qoftë për Amerikën, qoftë për ligjet e shtetit shqiptar dhe shikohet që ato që janë bërë biseda janë bërë dhe vepra, atëherë drejtësia ka të gjithë shansin për t'i përdorur, për t'i thirrur si të pandehur. Është, unë nuk do të dëshiroja kurrë që kryeministri jonë të dënoheshe nga një shtet ndërkombëtar, këtë nuk do ta doja kurrë, sepse dua që vendi jonë të jetë sovran, por historia nuk bëhet me dëshira, sigurisht bëhet me mundësi. Unë i besoj lobimeve në politikë, Fred. Unë i besoj lobimeve, pavarësisht fakteve, ato fakte bëhen të forta dhe bëhen të qëndrueshme në momentin që ka një vullnet politik pas. Nëse Rama ia ka dalë që të negociojë fatin e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Rama do të takojë Trumpin nesër në pas dy javëve në Davos apo qoftë edhe Rubion se sinjale janë ato. Nëse nuk ia ka dalë, atëherë do të shkojmë te te ky skenar. Por se desha të gjatë kohës që po flisnim, m'u kujtua që sot Gjykata Kushtetuese ka marrë një vendim për sa i përket SPAK-ut, për sa i përket përgjimeve që vazhdimisht dalin në media nga ana e SPAK-ut, është është marrë një vendim që duhet një kujdes i jashtëzakonshëm. Nuk i di detajet e atij vendimi sepse duhet t'i kthehem t'i lexoj, por ajo që ajo që po lexoj është që Gjykata Kushtetuese po kthehet në një armë e kryeministrit kundër vendimeve të SPAK-ut. Pra, çka paralajmëron që në 22 Gjykata Kushtetuese mund të marrë një vendim në favor të Ramës, mund por por duhet parë sepse edhe SPAK ka hapur një hetim. Dhe këtë ma ka thënë avokati, po, avokati në studion time. Është duket, ka hapur një hetim po, për një nga anëtarët e gjykatës ka një ka një betejë midis ka një luftë midis uh, SPAK-ut dhe gjykatës kushtetuese. Kjo është gjë e mirë në fakt që drejtësia të mos jetë gjithmonë në unison me njëri tjetrin, shkallët e ndryshme të drejtësisë, dhe është mirë që gjykata kushtetuese të jetë një organ i pavarur dhe të mos e lejojë SPAK-un ta kthejë vendin në një republikë të prokurorëve. Ajo që i ka bërë përshtypje SPAK-ut Fred është që një ka por gjykata kushtetuese nuk mundet t'i kundërvihet SPAK-ut duke i shërbyer Ramës, por duke i shërbyer vetëm drejtësisë dhe interesave të popullit. Jam po. dakord. Jo, do të thoja që SPAK ka hapur një hetim dhe këtë e kam nga burime nga avokati që marr vazhdimisht në studio që ka hapur një hetim për uh, anëtarë të gjykatës kushtetuese për sa i përket uh, faktit që njëri prej tyre, uh, sepse është bërë në dy seanca vendimi që është marrë, në seancën e parë ka po. uh, refuzuar që uh, ky le të themi dosja që ka sjellë kryeministri të merrej në konsideratë nga gjykata kushtetuese, në shqyrtim nga gjykata kushtetuese, më pas kur ka ardhur çështja tek seanca e dytë që bëhet me tetë anëtarë, ky anëtar i gjykatës kushtetuese ka ndryshuar mendje dhe për këtë ka nisur një hetim sipas avokatit që unë zakonisht thërras. Po e kuptova që pra, ka, ka dyshime që mund të jetë korruptuar. Jemi në një betejë që thashë është Stili tipik në fakt i, i mënyrës se si bën politikë Donald Trump, thashë në vende si Irani, si Venezuela afron aeroplanmbajtëset apo helikopterët, në vende si Shqipëria zhvillohet në këto forma, duke ditur se helikopterët e Shteteve të Bashkuara të Amerikës sot janë prokurorët e SPAK-ut. Po, e bukur kjo. Ë, uh, Olsi, Po. Po e dëgjon bisedën tonë regjia, po ma riktheni Olsin. Po. Dëshirojmë tash se këtu mbrapa lexon gjeopolitik, tash do hyjmë direkt në temën e rubrikës për gjeopolitikë, do të flasim pak për Iranin. Nuk dua të të ngacmoj në lidhje me atë që të mbyllën atë komunikimin në një emision të një servili që gjithmonë i zhvillon emisione sipas Beriajt, por ti bëre një deklaratë të rëndë aty që unë s'dua të ta kujtoj, sepse është e drejta jote, ndoshta je penduar, ndoshta mund ta ritheksosh këtu dhe ta mbrosh atë idenë tënde. Por ideja ime është kjo, që kur një një përqindje e vogël e popullsisë manipulohet nga shërbimet sekrete, manipulohet nëpërmjet korruptimit me para dhe nëpërmjet mënyrave të tjera që përdorin shërbimet sekrete dhe pjesa dominante e popullsisë kërkon dhe mbron një lloj sistemi të instaluar, si këtu është fjala për në Iran, sigurisht qeverisë i lind e drejta të përdorë dhunë ekstreme, por gjithmonë duke u përpjekur të ruaj jetët me profesionalizëm, duke u përpjekur të ruaj jetët e protestuesve, dhe një numër i madh i tillë vdekjesh tregon ose për shkallën e gjerë të revoltave dhe numrit të gjerë të popullsisë dhe instrumentat e, fu e fuqisë që ka shteti si policia apo shërbimet sekrete nuk kanë aftësi të të përmbajnë dhunën e këtyre protestuesve ose pastaj një mungesë të lartë profesionalizmi dhe shteti ka mundësi të kthehet në një diktaturë duke vrarë një numër kaq të madh njerëzish. Ndërsa në rast se numri i atyre që nuk duan sistemin shkon afërsisht ke gjysma e, e, e popullsisë, ata që dalin përfaqësojnë gjysmën e popullsisë ose 40%, ç'rëndësi ka se as llogaritet dot shumë thjesht. Atëherë vendi ka vetëm dy mënyra, o ty në një luftë civile ku njëra palë të mund palën tjetër, ose të bëhet detantë midis të dyja palëve të bëhet një konsensus dhe të ketë një zgjidhje tjetër politike. Në rast se ka protesta në një numër të madh njerëzish, atëherë do të thotë që qeveria sistemi që mund të jetë në një rrugë të drejtë për të mbrojtur interesat e popullit, nuk ka arritur të bindë popullin e vet që rruga që ajo ka zgjedhur është rruga më e mirë për popullin e saj, ose nuk është në gjendje të luftojë me shërbimet sekrete dhe me manipulimet nëpërmjet parave me vendet ose me shtetet armiq që e luftojnë këtë sistem dhe këtë shtet. Si e analizoni ju dhe mund të më thoni diçka në lidhje me atë deklaratën që bëhet dhe si e bëhet pak a shumë, se s'dua që ta ta them këtu, nëse s'do ti as ti mos e thuaj, në qoftë se e penduar, po në qoftë se s'e penduar, mund ta rithuash përsëri mendimin tënd, sepse këtu është një studio e fjalës së lirë, sado të rënda që të jenë fjalët, sikush mban atë barrën e virtyteve ose të mëkateve të veta. Më dëgjon Fredi? Po. Po çfarë deklarate kam bërë? Unë kam bërë shumë deklarata, më kujto pak. Jo, e kam fjalën për atë që t'u mbyll komunikimi, deklaratën e fundit. Ah, po jo, numrin e të vrarëve dhe për legjitimitetin e të vrarëve. Jo, më jo, komunikimi u mbyll nga që unë i thash këtij këtij çunit vogël. Jo, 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 flas për ke Ylli Rakipi. Ah, te Ylli Rakipi, po te, te, te Ylli Rakipi unë thash jo, po mund të largoj pak të telefonin nga po. mikrofoni se më bën eko. Te, te Ylli Rakipi unë un thash këtë gjë, se Ylli po më thoshte mua ë këta kanë vrarë protestues. Dhe unë i thash nuk kanë vrarë protestues, po kanë vrarë grupe me terroristë dhe me diversantë. Problemi që ndodh në Shqipëri, Fredi, prap më bën eko ai po. zëri, uli ulja pak zërin a bëj diçka te telefonit. Ë problemi që po ndodh në Shqipëri dhe në Perëndim, Fredi, është që ka shumë dezinformacion. Dhe ky dezinformacion ça bën është që i huton njerëzit dhe nuk u tregon se çfarë po ndodh në të vërtetë. Në Iran bëhen protesta për ditë. Biles edhe në emisionin me Rakipin që isha, unë po tregoja që në Iran ka shumë herë më drejta se në Shqipëri. Në, në Shqipëri, për shembull, i thash mua, Edi Rama më solli policinë antiterrorit në, në, në shtator të vitit 2020, më arrestoi vetëm se po bëja një peticion kundër torturës që ky i bënte Imam Genci Ballës. Kurse në Iran edhe të burgosurit nëpër burgje kanë akses në internet, edhe bëjnë peticione, edhe nuk të ngjet njeri. Në Iran, në datën 27 në 28 dhjetor, nisën disa protesta kundër politikave fiskale të qeverisë. Sepse qeveria nuk kontrollon dot rënien e rialit apo e tumanit iranian. Dhe qeveria ju bashkangjit këtyre protestave, edhe vetë presidenti tha janë protesta të drejta, dhe biles presidenti edhe shkarkoi nga puna drejtorin e Bankës Kombëtare të Iranit, Bankës Qendrore. Por ça ndodhi është që pak ditë më mbrapa, ndoshta nga data 2 deri në datën 7, për rreth 5 ditë, CIA me Mossadin izraelit i përdorën këto protesta të drejta ekonomike për të futur grupe me diversant në vend. Duke u kontaktuar nga Shqipëria, muxhahidinët e Manzës, nga Gjermania, nga Amerika etj etj, u armatosën banda të cilat dolën nëpër rrugë dhe filluan duke vrarë njerëz, duke vrarë policë, duke djeg spitale, duke vrarë doktor, duke vrarë infermier, duke djegur xhami, duke vrarë klerik dhe kjo erdhi në një fazë që nuk mbahej më, nga që në një nga qytetet e Iranit, disa nga këto grupa banditësh, ishte, domethënë, amerikanët bënë pak a shumë atë që bënë në Shqipëri në 97-ën. Kur CIA krijoi banda dhe me ato banda e dogji Shqipërinë. Dhe qeveria iraniane erdhi në momentin e qeverisë së Bashkim Finos me Fatos Nanon, 98-99-ën, që morën vendim që neve këto bandat e armatosura do t'i sjellim para drejtësisë. U vranë mbi 150 policë dhe ushtarakë iranian, dhe qeveria vendosi atë që vendosi edhe qeveria e Bashkim Finos në 98 dhe 99 kur ishte, që ne do të merremi me bandat. Dhe janë vrarë një numër i madh terroristësh. Tani ne nuk e dimë se sa veta janë vrarë, por në qoftë se unë apo ti në Shqipëri marrim armë dhe shkojmë edhe djegim kisha dhe xhamira, vrasim policë, edhe në Shqipëri do të na vrasin Edi Rama. Në Amerikë, policia amerikane të vret edhe po bëre protestë dhe po bllokove rrugën. Ndërsa problemi me iranianët është që ata kanë një rend shumë kaotik brenda vendit. Njerëzit kanë shumë liri. Por ça ndodhi është që kur filluan që të vriten këta agjentët e paguar nga CIA dhe nga Mossadi, mediat perëndimore morën disa nga këto videot ku tregohen grupe me 50-100 veta që protestonin e tjerë e tjerë, dhe bënë atë që i bënë Gaddafit në 2011-ën, atë që i bënë Assadit në 2011-ën, ku Al Jazeera krijonte imazhe të rreme dhe këto propagandoheshin për të krijuar sikur po bie regjimi. Dhe ata e bënë të njëjtën gjë edhe në Iran, nga që donin që të nxisnin një kryengritje të armatosur. Dhe kemi disa grupe që qëndrojnë mbrapa kësaj lufte. E para, CIA me Mossadin vunë në punë PKK-n kurde, ku kurdët nga Siria dhe nga Iraku u futën klandestin dhe kaluan për në Iran. Kemi MIT-in turk, kemi qeverinë turke e cila u alarmua dhe Turqia në këto momente qëndron përkrah Iranit dhe i ka dhënë edhe informacione Iranit të këtyre bandave me diversantë që futeshin përtej kufirit iraken dhe shkonin të vrisnin njerëz. U vunë në punë banda terroriste azere, banda terroriste baluçe nga kufiri me Pakistanin. Olso, ti e përdor këtë diversant, po kjo ka qenë kryesisht e përdorur për në Shqipëri dhe para se të vinin ato grupet në Shqipëri, doli kjo fjala nga anglisht që do të thotë divert të devijuara dhe sant milingona, Domethënë milingona të devijuara i quanin vetë britanikët ata që dërgonin këtu dhe gjoja Kim Philby i spiunonte nëpërmjet rusëve dhe ata rusët kishin një kolonel këtu dhe i dinin vendin. vendin dhe orën kur do hidheshin dhe i kapnin. Kjo është një fjalë shumë specifike e e bërë kastile për grupet e, shqiptare që hidheshin në Shqipëri. Megjithatë më po. pëlqen sepse janë milingona të devijuara dhe ata sipas po, idesë tënde. Po, po dëgjo se edhe këta terroristë që hidhen, qofshin kurd, qofshin nga këta muxhahidinët e Manzës që hidhen, kanë gjithë kënish për top. Se nuk është se i intereson Donald Trumpit apo Benjamin Netanyahut se sa diversantë po vrasin organet e sigurisë iraniane. Domethënë, ky kreu i, i Komisionit për Sigurinë Kombëtare Iraniane, Ali Larijani, për përpara tre ditësh edhe postoi në Twitter e tha, ja tha, ua tregoj unë tha se kush janë tha vrasësit më të mëdhenj të iranianëve, Donald Trump, Benjamin Netanyahu. Gjatë luftës së qershorit vitit 2025, amerikanët me izraelitët vranë mbi 1300 iranianë, përveç me mijëra të tjerë plagosur. Por kjo justifikimi tani dhe kjo guguleja që u bë nëpër media, sikur u bë edhe kundër Mubarakut në 2011-ën, sikur u bë kundër Saddam Husseinit më herët, sikur u bë kundër Gaddafit e tjerë e tjerë, sikur ti edhe unë e dim, këto janë operacione psikologjike të bëra nga CIA, të cilat synojnë destabilizimin e regjimit. Dhe këto revolta që ndodhën, këto janë vazhdim i luftës që nisi në 7 tetor vitit 2023. Po, Olso, Se, domethënë, si, si mendon ti, ë, sa janë të përfshira në mbrojtjen e sistemit ë, qeverisës në Iran, ë, dy superfuqitë Kina dhe Rusia, sepse ë, Kina nga Venezuela dhe nga Irani ë, importon 70% nevojat e saj për naftë. Pas rënies Venezuelës, ku merrte rreth 30-35% të naftës së saj, në qoftë se bie dhe Irani, atëherë Kina ngelet pa burime dhe zhvillimi i saj, motori ekonomik që është energjia, do të dobësohet. Si janë të përfshira këto të dyja? Si e mendon ti dhe a ka shanse që të bjerë sistemi politik dhe, dhe ekonomik në Iran? E para, domethënë, bëre mirë që përmende punën e Kinës, tani, ndoshta ti ke të dhëna të tjera, por me sa kam parë unë, Kina nga Venezuela merrte 7% të naftës së saj, ndërsa nga Irani 23%. Tani ça ndodh? Trumpi pasi rrëmbeu Nicolas Maduron, doli në konferencë për shtyp dhe tha, ne aty tha shkuam t'i marrim naftën këtyre. Se fillimisht justifikimi për sulmin terrorist që amerikanët bënë kundër Venezuelës, ishte se Maduro shet drogë dhe është trafikant droge. Pasi e kapën Maduron, tha, jo, tha, nuk është më trafikant droge, tha, por ne duam që t'i marrim naftën. Edhe Trumpi e tha troç në konferencën për shtyp, tha nuk do lejojmë që nafta jonë t'i shitet Kinës edhe Rusisë. Dhe edhe kjo që po bëhet tani në Iran, po bëhet sërish se është pjesë e luftës së madhe. Jemi në një luftë globale, Tako. Domethënë, lufta që po bëhet në Ukrainë, presionet kundër Kinës, sulmi kundër Venezuelës, kërcënimi kundër Kolumbisë, Nikaraguas, Kubës, Trumpi doli në konferencë për shtyp dhe tha ne do implementojmë doktrinën Donroe, ku sipas Trumpit amerikanët nuk do të lejojnë asnjë fuqi që t'i diktojë atyre në atë që i quajti sferën perëndimore të globit. Dhe pjesë e kësaj është edhe pushtimi i Groenlandës, ku Trumpi po i shpall luftë NATO-s, një vendi të NATO-s Danimarkës dhe një vendi të BE-s, po i thotë gjithë evropianëve ik pirdhuni do t'ua pushtojmë Groenlandën e s'keni çfarë të bëni. Më vonë dhe Kanadan. Ka shumë Urdhëro? Më vonë dhe Kanadan. Po, po, edhe Kanadan do ta aneksoj. Tani me rastin e Iranit kemi shumë interesa të përfshira. E para është zionizmi, sepse sikur po thoja Benjamin Netanyahu nuk e ka fituar akoma luftën kundër islamit politik. Është e vërtetë që nga lufta dy vjeçare që ai bëri kundër Hamasit, që nisi në tetor 2023 deri në tetor 2025-ës, Netanyahu e ka shkatërruar Hamasin, e ka dobësuar Hizbullahin, e ka ndryshuar regjimin në Siri duke sjellë zionistin e Al-Qaidës Al-Jolani, por Netanyahu e di që për sa kohë Ali Khamenei të jetë në në Teheran, Hamasi dhe Hizbullahi, edhe Siria, edhe Iraku mund të ringrihen prapë për të luftuar për çlirimin e Palestinës. Dhe Netanyahu i kërkon, domethënë, unë se unë e jap lëndë mësimore këtë, Netanyahu ka qenë vitin 1979, me gjithë babën e tij, Benzion Milejkovskin, që e kanë gjithë theksin tek Irani, e thonë ne do ta zhdukim Iranin, se për sa kohë të jetë Irani, ne nuk i zhdukim dot palestinezët. Dhe e para është Izraeli, i cili kërkon me çfarëdo lloj mjeti që t'i fusi amerikanët në luftë, që të zhdukin Ali Khamenein dhe të përmbysin regjimin. Ata e pranuan e e provuan. Sa e mundur është kjo Olsi, si e mendon ti, sa e mundur është, si mund të përfundojë në terma afatshkurtër situata që është sot në Iran? Ka pasur dhe më përpara ngjarje të tilla me protesta të dhunshme dhe me vrasje nga dy anët, por mendoj që këtë radhë ka një shkallë më të lartë dhune dhe si mendoni ju do të fitojë BRICS-i aty apo për të mbajtur sistemin apo do të fitojë do të fitojnë sionistët? Dhe aty që bëri Irani në datën 8 janar, ku mbylli internetin dhe telefonat dhe i arrestoi dhe i vrau në masë terroristët, tregon që fitoi Irani. Domethënë nuk ka më protesta në Iran. Biles pas dy ditësh raprezalje që organet e sigurisë bënë kundër terroristëve, nëpër rrugët e Teheranit, Mashhadit, Isfahanit, Kermanshahut dhe gjithë qyteteve të mëdha iraniane, pa me miliona njerëz që dolën nëpër rrugët e qyteteve iraniane ku brohorisnin rroftë Khamenei, rroftë Islami, poshtë Izraeli, poshtë Amerika. E qartë. Pra, kjo përpjekje që bëri Netanyahu dështoi. Por si mundet që Izraeli ta shkatërrojë Iranin është vetëm me një luftë nukleare ku të përfshijë edhe Shtetet e Bashkuara. Dhe sikur po thoja më herët, kemi dy interesa këtu. E pari është interesi i zionizmit E dyta është hajdutëria e Trumpit dhe lufta e tij me Kinën, se sikur po thoni më herët, ndërsa Trumpi tani e ka vendosur Venezuelën nën sanksione totale dhe çdo cisternë nafte që del nga Venezuela ai e grabit, me Iranin ai nuk i grabit dot cisternat iraniane, për arsyen e thjeshtë, sepse Irani është në një pozitë shumë herë më të fortë. Irani është fuqia ushtarake numër 1 e botës muslimane. Irani kontrollon kanalin e Hormuzit dhe po të do Irani bllokon gjithë naftën arabe dhe e çon perëndimin në kolaps. Irani me teknologjinë që ka mund të godasi Izraelin që është aeroplanmbajtësja e imperializmit amerikan në Lindjen e Mesme. Mos e kundërta më duket. Momente, në rregull, kush e bëri vezën, pula e bëri vezën apo ata janë të dy, por faktikisht ju keni drejtë se nëse më herët ishte Amerika që përdorte Izraelin, sot ne po shohim Trumpin i cili i dikton, më fal, Netanyahu i cili i bën shantazh Trumpin dhe e përdor si legen. Një një Mua më duket që Amerika po përdhunohet nga sionistët për interesat e tyre. Po, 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 ata po e përdhunojnë, ata domethënë i kanë vënë Trumpit lakun në fyt, dhe Trumpi edhe pse u zgjodh nga populli amerikan me premtimin që thoshte unë do vij nuk do bëj më luftra, e pse ikëm ne në Irak, e pse ikëm në Afganistan, ata domethënë e kanë detyruar Trumpin që të lëpi të gjithë atë që i ka pështyrë deri në këto momente. Po. Po. Redi, ju si e shikoni situatën në Iran? Mendoni që është mbyllur konflikti aty apo i brendshëm, them, apo do të vazhdojë sepse konflikti me Izraelin sigurisht që do të vazhdojë, por Izraeli përdor sionistët e gjithë botës përdorin të dyja mënyrat edhe të edhe me me protestat e brendshme dhe me protestat e dhe edhe me luftën e jashtme. Si mendoni ju do të dështojë kjo dhe mund të fillojë një mund të rifillojë një luftë e nxehtë midis Izraelit, Iranit dhe Shteteve të Bashkuara nga ana e Izraelit? Si e mendon perspektivën e afërt? Nisur nga doktrina që shpalli administrata Trump, doktrina e strategjisë për sigurinë kombëtare, Ajo që lexoj unë është që Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë vendosur që me botën muslimane të kenë një aleancë shumë të madhe. Dhe por Irani në rastin konkret shikohet si pengues apo si ndryshe nga nga ajo që tha Olsi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Irani shikohet si penguesi më i madh apo si burimi më i madh i destabilizimit në Lindjen e Mesme dhe i shkoj asaj që thotë Olsi. Nëse shikojmë në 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 retrospektiv, kuptojmë që të gjitha goditjet që janë bërë në mënyrë kirurgjikale në Lindjen e Mesme janë bërë për të goditur ë uh, le të themi uh, instrumentet kryesore të Iranit, e cila bashkë me Olsin e kemi diskutuar, konsiderohej si rrethimi i, i zjarrit që Irani i kishte bërë Izraelit. Pra, të gjitha goditjet janë bërë në mënyrë kirurgjikale për të izoluar Iranin dhe vullneti është që do t'i shkohet deri në fund. Se sa do të realizohet, unë këtë nuk e di. Por lidhet e gjitha me atë doktrinën e re ku Kina gati sa nuk është shpallur Kinës gati sa nuk është nuk i është shpallur luftë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, uh, Irani në rastin konkret po negocion dhe mund të negociojë, siç e thashë në fillim nëpërmjet JD Vance-it, mund të negociojë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës që të shkëputet nga nga Kina. Dhe kjo do të ishte, do ta ndryshonte dhe të themi fatin e, e sistemit qeverisës në në Iran. Dhe mund të vazhd, mund të vazhdonte në që të mbijetonte në ç'kuptim fatin qeverisë në jo, do ta ndryshonte. Nuk, nuk do kishim një ndryshim regjimi, atë që quhet regime change. Nëse nuk nuk, në, nuk do të vinte ky mbreti që synon të vijë jo, ky Pahlavi, sepse Irani do të merrte vendimin për të shku, sepse ky Pahlavi si duket i panshëm apo në ndikimin e sionistëve? Pa, Pahlavi është ai që është do vendoset aty për të bërë pikërisht këtë gjë, për ta shndërruar Iranin në një uh, faktor uh, sipas doktrinës amerikane në një faktor paqtues në në Lindjen e Mesme. Paqtues do të thotë që të lihen interesat e sionistëve në rajon të dominojnë edhe të bëhet Izraeli i madh. Në, jo, pra të mos të mos ndalë krijimin e Izraelit të madh. Doktrina e re amerikane nëpërmjet Hamasit, nëpërmjet doktrina e re amerikane nuk është se Izraelit i jepet Lindjen e Mesme, nuk është se Izraelit i jepet një hapësirë e, e e kësaj e kësaj natyre. Përkundrazi, e vetmja garanci që jepet Izraelit në rastin konkret, në rastin e strategjisë amerikane ka qenë një garanci në rast të garanci ushtarake shumë e fortë nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse për Shtetet e Bashkuara të Amerikës thelbi i problemit, rivali kryesor, armiku kryesor mbetet mbetet Kina. Dhe sa kohë Irani do të vazhdojë të jetë një klient i Kinës në rastin konkret, Irani do të jetë një objekt sulmi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të eliminohet si problem. Por a do ta lejojë Kina këtë dhe pastaj futemi te debati sepse jo më larg se sot pashë lajme që avion kinez kishin zbarkuar në Iran me materiale që nuk e di se çfarë janë, duhet dim që atë Starlinkun e Elon Muskut e bllokuan pikërisht nëpërmjet ndihmës së kinezëve. Se sa do ta lejojë Rusia që të bjerë edhe Irani dhe kjo duhet parë sepse uh, i bie që uh, me rënien e Sirisë, që ishte aleat i Rusisë në në rajon, me rënien e Venezu e Venezuelës, ishte aleat i Rusisë dhe me rënien e Iranit, ish, Rusia do të mbetej pa aleatët kryesorë të saj, përveç Kinës edhe edhe Koresë së Veriut. Pra, duhet parë, operacioni është shumë i rrezikshëm, nuk mendoj se do të shkojë në pikën që të kemi një pavarësisht se ç'thuhet që po afrohen avionë e tjerë e tjerë për ta bombarduar, nuk besoj do të shkohet në në këtë skenar, sepse me ç'po shoh vullneti i Rusisë edhe Kinës është për ta mbrojtur uh, Iranin dhe uh, nëse do jemi në këtë kontekst, është e pamundur që të kemi ndryshim situate në Iran. Redi, kur u sulmua Venezuela, u përshëndet veprimi i presidentit Trump nga Albin Kurti këtu nga politika shqiptare dhe ky Berisha që ata e mbyllën në kafaz e po përpiqen ta futin në burg globalistët ky gjithmonë i ka mbështetur dhe del unë e kuptoj që e bën me hipokrizi po këta prishin marrëdhëniet e Shqipërisë me shtetet që janë armiq ose që përpiqen të ruajnë që kanë më shumë bythë se sa këta politikanët tanë për të ruajtur edhe fuqi, për të ruajtur sovranitetin e tyre kombëtar. Dhe këta dalin menjëherë bëjnë deklarata, përshëndesim këta që e mori Maduron peng, përshëndesim Izraelin që goditi regjimin e Iranit. Kjo pasqyrohet pastaj në këto mediat që tha Olsi këtu në Shqipëri, që dalin bëhen të anshme në një vend që ne nuk na intereson të përfshihemi sepse ne nuk përfitojmë asnjë gjë. Ky lloj servilit pa pa arsye dhe kur s'ja kërkon asnjëri dhe ata nuk ja kërkojnë dhe as nuk e dinë që këta i përshëndesin. Më kupton ata që mbështesin këta tanët, domethënë perëndimin. Ata as e dinë që këta deklarojnë. Për çfarë duhet kjo? Vetëm për të krijuar armiqësi me këto popujt, me Iranin, me Venezuelën, me Rusinë. Përshëndesim luftën e këtij Zelenski që futi Zelenski që po lufton me heroizëm kundra ai luftë civile që i kanë futur këta sionistët me njëri tjetrin për shkak të kazarisë së vjetër, aty kjo luftë ka vazhduar herë me pogrome, kanë bërë rusët ndaj çifutëve, këta bën revolucionin bolshevik dhe pogromet që bën këta ndaj rusëve i fshen nën maskën ideologjike të marksizmit ku luftoheshe sistemi i vjetër carist me sistemin e proletarëve gjoja komunist, ku në fakt në krye të Çekas, në krye të gjitha veprimeve të dhunshme ishin çifutët që vrisnin pa pa ju dridhur dora me mijëra rusë për atë hakmarrjen e luftës së vjetër që ka filluar që në shekullin e 11 për prishjen e Kazarisë, edhe sot kjo luftë vazhdon ku futen në luftë me njëri tjetrin i njëjti popull që shkatroi Kazarinë, pra sllavët e Ukrainës, të Bjellorusisë dhe të Rusisë, edhe këta tanët pa ditur as histori, as gjë, bëhen kot partizan dhe dalin, dalim në krahë të këtij që vret këta këtej, sepse këta që vrasin këtej janë më të mirë se këta që vrasin këtej nga krahu tjetër. Ç'u duhet këtyre politikanëve shqiptarë që bëjnë këto deklarata? Mund të të më bësh një analizë? Jo. Olsi edhe për ty kjo. Këto janë po, pyetje. Olsi, Olsi nëse dol mund të japi një përgjigje më tash, po janë kostumin e politikanit Fred dhe duke qenë se Po çfarë është injorancë kjo përveç servilizëm? Nuk është nuk është injorancë Fred, është frikë. Është frikë. Sepse ne dimë domethënë që gjithë këto pronarë media që po janë Berisha politikanë. Berisha që është në opozitë, ç'i duhet këtij që bën këto deklarata, mirë qeveria. Berisha është një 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 tropojan frikacak, të cilin që kur CIA për fatin e keq të shqiptarëve e caktoi se do të ishte udhëheqësi i opozitës në Shqipëri, e ka sakrifikuar gjithë politikën shqiptare për mbijetesën e tij, dhe ai është pak a shumë sikur Kadri Hazbiu kur e dënoi Enver Hoxha që e çovi në pushkatim atëherë në Ditar, që thoshte edhe po Beqiri shkoi shkoi me fotografinë e Enver Hoxhës në pushkatim. E, po jo, edhe Kadriu, se është ajo seanca kur thotë edhe po të më të ndoj. Më dënoi partia ime. Partia ime, domethënë edhe Berisha, domethënë sikur nënën t'ia bëjë Amerika, t'ia marrin amerikanët atë sheqerin nga varri, ai do thotë rroftë Amerika se është komunista, është frikacak. Domethënë, ata, unë, se këtë doja me i thënë atij, atij, atij një, një pesëdhjetëshit, atij Flavio Qarrit, Qorrit, se doja me i thënë mos, që... Mos e ofendo kështu për gjëra fizike, po, po për, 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 për çështje, për, për çështje debat, për çështje ideologjike ose po, metodike të drejtimit të emisionit. Jo, më thashë që është 1.50, do më po thonë do të rëqik me basketbol me Tiranë. Ta them me sinqeritet, Olsi, nuk... Okej, po jo më se më nxehu dy burr më nxehu se më nxehu. Po mirë, nuk nuk ka rëndësi, dikush është 1.90, dikush 1.70, nuk janë në cene këto. Edhe janë të, janë të zotit këto, të krijuesit. E, e, e pranoj, e pranoj vërejtjen. Se nesër, nesër mund më shaj mua Flavio të thotë atje me një tjetër, ai Qerosi, ai Tullaci, ai ai Plaku, ai mund të thotë gjëra të tjera, kupton që nuk janë apo ta bëjmë çështje debati. Apo ta bëjmë sikur e bën Arian Çani me atë Blendi Fevziun që i thuan ai Fantomasi. Po pra. Okej, okay, tani dalim dalim tek puna e Berishës, se këtë doja me i thënë dje Flavio Qarrit, që do t'i thoja si e guxon televizioni i Berishës, shan Iranin në një kohë që amerikanët e kanë shpallë terrorist Sali Berishën. Është non grata. T'i hypi avionit Berisha e kapin arrestojnë në fusin në burg. Dhe ai border security dhe ata e kapën e, e futën këtë burrë plak e, e futën në arrest shtëpie, duan ta fusin në burg, duan t'i marrin pasuritë. Dhe këta vazhdojnë të servilosen. Tani pse servilosen këta? Sepse është ky kompleksi i servilit të shqiptarëve që e kanë trashëguar që nga koha e komunizmit. Ti e mban mend atëherë, bëhej Enver Hoxha me Krushovin, thoshte rroftë Krushovi. Prishej Enver Hoxha, Poshtë Hrushovi rroftë Mao Zeduni. Dhe këta vazhdojnë të njëjtën gjë, dhe ngaqë nuk janë njerëz të lirë, janë frikacak, janë hajdut, kanë frikë nga SPAK-rat e tjerë e tjerë. Të tregoj një një element. Në vitin 2022 kur Meku po bënte ja, ja, janë mëkatar, janë mëkatar se kur njeriu nuk është po pra, mëkatar. Në fakt po ta tregoj, ku ta kapësh. Në fakt të ta jap një lajm, të ta jap një lajm të jetë ekskluziv për po. ty, se s'e kam thënë në asnjë media. Në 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 korrik, nëse s'kam gabim, të vitit 2022 kur Meku po bënte namin kundër Iranit, 2000 ë ndoshta 2023, nuk e mbaj mend mirë, kur po bënte sulme kibernetike, kishte futej nëpër televizione, nëpër metro e tjerë e tjerë, unë edhe gazetari Gjeri Sanasi i shkruajmë një letër Ilir Metës, që ishte president. Para Meta u zëvendësu në shtator, nuk më korrigjo vitin, në 2022-2023. Edhe i çoj letër Metës edhe Këshillit të Sigurisë Kombëtare, edhe Edi Ramës. Edhe i themi që ky Meku nga Shqipëria, është 2022-shi, po bën luftë hapur me një vend huaj. Edhe unë me Thanasin i kërkonim, more na tregoni, a është Shqipëria në luftë me Republikën Islamike të Iranit? Edhe në qoftë se është, edhe neve ta dimë që është në luftë. Edhe e takoj Metën përpara se ta fusin në burg, e kam takuar në verë 2024-s. Edhe i them, o Ilir i them, të kam çu këtë letrën në 2022-shin, pse nuk m'u përgjigje? Po jo, tha, nuk e pash, se isha i zënë, tha, se po bëja mbyllje, tha. E kupton ti, Meta e ka lexuar këtë letër, edhe bufi e di që e ka lexuar, dhe ka patur frikë që të më përgjigjet. Ka njerëz, kanë frikë, o burrë, janë njerëz me frikë. Këta nuk kanë liri, këta nuk e kuptojnë që ne jemi qytetarë një bote të lirë. Dhe edhe këto media, Dhe këta gazetarë, se unë ulem me shumë këta gazetarë nëpër kafe, por vetëm ndonjë si puna jote Çako, apo si Redi që është aty, keni guxim që t'i thoni gjërat troç, se shumica janë hipokrit, sepse me shumë nga këta gazetarë, se nuk dua ta përmend emrin, po përmend vetëm Blendi Fevziun, me të cilin që në vitet kur ishte lufta në Irak 2003-shin, më ftonte nëpër emisione, të gjitha janë aq langaraq, sa që nëpër kafe, thonë ke të drejtë, po kur dalin në televizion, i lëpihen amerikanëve. I, i, ai i ndjeri Luan Hajdaraga, që ka qenë zëvendës ministër i jashtëm, kur, e, kur do sulmonin amerikanët atëherë Saddam Husseinin dhe thonin jo ka armë shkatërrimit në masë e tjerë e tjerë, Luani kur dilte me mua te opinioni i Fevziut, thoshte, jo, po, po, thoshte, do na vrasi Saddami, thoshte, se ka Saddami një shishe që ka, ka një gaz aty dhe po na hodhi na vret gjithë, e kur ishim kafe, gjithë e shanin Amerikën. Problemi është që shqiptarët janë shumë popull frikacak. Dhe janë popull që kanë frikë nga e vërteta. Ndërsa për punën e Shahut që ja bëre pyetjen më herët Redit, po. Shahu sapo ka lëshuar një video, deklaratë për shtyp, ku te kjo video, domethënë unë e postova edhe në Facebookun tim tani, ai i zotohet amerikanëve dhe lobit zionist, u thotë, po më sollët mua në pushtet, unë do t'i jap fund islamit një herë e mirë në Iran, Irani nuk do të mbështesi më grupe terroriste që nënkuptohet palestinezët, Hamasin, Hezbollahin. Ë Islami do të hiqet nga gjitha institucionet shtetërore iraniane, do t'i bashkangjitemi akordeve abrahamike dhe akordeve të Cyrus-it, që domethënë Irani do t'i nënshtrohet totalisht Izraelit, do të sjellin kontrollin e pasurisë në Iran, sepse Irani, Fredi, ndryshe nga Shqipëria ku Edi Rama ne na na kontrollon edhe xhepat kur hyjmë nëpër aeroporte, ne nuk e bën Edi Rama, e bën zionistët, se ata duan që të na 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 rrjepin edhe lek. Irani është një nga vendet e vetme në botë që ka liri financiare. Në Iran ti mund mbash lek sa të duash. Nuk të kontrollojnë dot bankierët zionistë. Dhe në deklaratën që ka bërë ky kukulla, ky Reza Pahlavi, djali i diktatorit i Muhamed Reza Pahlavit, ky i betohet zionistëve që Irani do të jetë juaj dhe ne do t'ja grabisim parat iranianëve, ashtu sikur Edi Rama. Po, filloi në Venezuelë, do hyri një grup e pashë unë në një video, një grup bankierësh çifut të veshur me ato veshjet e tyre karakteristike dhe shkuan për të biseduar për të marrë emisionin e parasë dhe kontrollin e bankës qendrore, të po. cilat i nacionalizoi Hugo Chavez i bashkë me pasuritë minerare nëntokësore, mbitokësore dhe naftën që ishte pra, kryesore. Pra, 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 këta Irani duan t'i marrin naftën, mineralet, emisionin e parasë. Irani duhet t'i hapet 100% Izraelit. Olso, e, e, e mban mend kur t'i kam thënë unë këto çështjet e emisionit para sa vite ka që kemi biseduar para 15-20 vjetësh. Ë dhe tash Fredo, o Fredo, më fal, po ti shumë veta që i thonë në këto se në atë kohë nuk i po, pra, kuptonin po, dhe nuk i dinin dhe po, pra, shumë po, mirë që dhe- kanë dhe, dalë që fal, po dhe- hapen mendjet. Ë Dhe por Fredi, dhe, dhe, dhe kur i thonim ne këto gjëra për para 15 viteve, na shikonin si budallej. Por tek emisioni që isha unë me Flavio Sharrin, këtë i thash atij, nuk nuk po ja përmend se e ka ka ngel gjatësi. mendja ke Flavio më burr. Po ma Sa- hoqi sa trunin reklam po dje i bën. burr i po më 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 mbylli më më shumë kështu në gjenë burr edhe edhe më thriti vet, se është ndryshe o burr, edhe më thret në emision edhe edhe të përzë. Domethënë, a, unë ta kem atë Flavion përballë, ai nuk më sillet më kështu, ë, se domethënë Flavio le ta pyesë atë Monikën e Zberishtit tek pallati i cilës ri, se ne çunat e kombinatit nuk i lëjnë që të na trajtojnë kështu këta kalamoj të vegjël. Por te emisioni i Flavios unë i thash këtë gjë, që ata e, çfarë po duan t'i bëjnë Iranit, se po thoshte, "Oh, në Iran thoshte duan të sjellin demokracinë, të drejtat e njeriut, janë hoxhallarët që rrapin gratë." I thash unë Iranin, i thash, duan ta bëjnë si Shqipëria e Edi Ramës, ku bankierët zionist, bankers petroleum i marrin të gjithë naftën e Shqipërisë, që nga viti 2004 kanë fituar 2 miliard dollar dhe shqiptarëve nuk i kanë dhënë asnjë dollar, duan t'i kontrollojnë monedhën, bankat, ekonominë dhe t'i bëjnë iranianëve atë që i kanë bërë shqiptarëve që i përzur nga Shqipëria. I thash, iranianët janë popull trim dhe krenar dhe mbrojnë vendin atyre dhe nuk janë sikur janë shqiptarët që janë nënshtruar zionizmit e, izraelit dhe imperializmit amerikan. Ë po, ë Redi Ajo është ajo që do të bëj Reza Pahlavi. Shah Pahlavi është pak a shumë ajo që unë thash, ajo që e, është parashkruar tek strategjia kombëtare e sigurisë e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Pra ai është qëllimi, që Irani të heq dorë nga e, ambiciet e saj hegemonike, ambiciet e tij hegemonike për lindjen e mesme, të shkëputet nga e, Kina, sepse Kina është, mendoj unë, gjithë e gjithë e, historia. Dhe në këto kushte, nëse ë sistemi Redi, mos ka ndonjë marrëveshje mes Rusisë dhe dhe Trumpit për të larguar Kinën që të bjerë Irani dhe pastaj ajo pastaj ajo është është e mundur, është e hapur si si mundësi sepse që, që e, Rusia të ketë ja, rënë janë duke u krijuar tre zona kontrolli nga tre superfuqitë e, që po ravizohen tash bota po kthehet nga unipolare në trepolare dhe Kinës do t'i lihet kontrolli i zonës e, oqeanit e, paqësor e, dhe një pjesë të oqeanit Indian në pjesën e, juglindore. Këto vendet e, Indonezia, Malajzia, e, t'i lihen nën kontroll ekonomik dhe për çështjet e sigurisë. E, Krau perëndimor i gadishullit të Indokinës, Laos, Kamboxha, Vietnami, Po, është e kam dëgjuar. Ë, dhe ë, Rusia të kontrollojë pjesën e vet të Heartlandit që është nga Evropa lindore deri në oqeanin ë, në lindje të kontinentit aziatik, oqeanit ë, paqësor, ë, në kufi me Japoninë dhe Shtetet e Bashkuara të kontrollojnë kryesisht arealin e tyre perëndimor ku ë, do të futet dhe Groenlanda dhe Kanadaja. Do krijohet një shtet i përbashkët i Amerikës së Veriut dhe i monedhe përbashkët që do quhet Amero-dollari, që janë në plan, ku do ju dhe Meksika dhe deri në Panama. Ë, Një nga arsyet që ë, kam dëgjuar nga këta të grupit MAGA që u godit Venezuela, këta mbrojnë idenë që Trumpi ka goditur dhe një nga ato ishujt aty ngjitur me Venezuelën, që ishte në kontrollin e Venezuelës, ku Britania kishte këto parajsat fiskale të 78 ë, ë, vendeve të ndryshme të botës, nga politikanët dhe kriminelët, njerëzit e korruptuar, ë, dhe ë, kërkon që t'i heqë dominimin ë, financiar ë, Britanisë ë, dhe këto kjo parajsë fiskale jepte ndikim në 170 e ca vende të botës ë, me investimet që kishin bërë ë, me paret ë, e grumbulluara në këtë offshore dhe synimi i Shteteve të Bashkuara është që ta e, grimcoj, ta coptoj Perandorinë Britanike, e cila që nga viti 1885, po sidomos me presidentin Wilson vitet 1912-1914, ka forcuar deep state-in në ose deep state-i thënë ndryshe të fuqinë e City of London mbi vendimet demokratike të Shtëpisë së Bardhë kundër vendimeve në interes të popullit amerikan. Dhe synimi i presidencës Trump është sipas MAGA-s dhe ajo që quhet Heritage Foundation, që janë OJF, mbi 300 OJF që drejtohet nga Kevin Roberts tashi, synojnë ta coptojnë Britaninë dhe të shkatërrojnë deep state-in dhe fuqinë e nëndheshme të shteteve të Britanisë, duke coptuar deri në ndarjen e Irlandës së Veriut, në ndarjen e Skocisë, Walesit nga Anglia. Nëse ka një dakordësi midis Trump ose ka patur një dakordësi midis Trump edhe Putin në Anchorage në Alaska, pa diskutim që kjo do të reflektohet në riformatimin e arkitekturës së re së sigurisë globale. Është krejt normale që të riformatohet e gjithë fusha e lojës, por nëse është kështu, atëherë dhe nëse ka një dakordësi, nuk mendoj, mendoj që Irani do të vazhdojë të mbetet në lojën e shahut. Në lojën e madhe që po zhvillohet. Nëse është kështu, nëse Putin dhe Trump kanë rënë dakord për një rindarje të re të botës. Edhe pse unë mendoj që, po nuk e di sot se unë më duhet lëviz, mendoj që jemi në një kontekst unipolariteti të kontrolluar. Ende nuk kemi shkuar në multipolaritet, po ky është debat i madh, pastaj mund ta vazhdosh me Olsin pastaj. Po. Jo, Olsi, mendoj ta mbyllim këtu bisedën, se edhe regjia po më bën shenjë që duhet ta mbyllim. Qofse ke ndonjë diçka që të ka ngelur peng pa e thënë, mund ta thuash, por shpejt edhe shkurt se jemi në kufin të bisedës. Jo, thjesht dua të të falenderoj ty edhe Redin për ftesën në studio, për publikun shqiptar dua të përmbledh këtë që revolucioni portokalli apo më saktë revolucioni i Mejdanit, pak a shumë se ai që bën Në Ukrainë më policia në Ukrainë në 2014 kur morën me dhunë pushtetin nga Janukovici, që donin ta bënin në Iran, dështoi, iranianët janë të zgjuar, ata nuk bëjnë gabimin që bëri Putin në 2014 që e lejoi pushtetin e Janukovicit të ishte rrëzuar, të rrëzohej nga CIA dhe nga Mossadi. Ajo që bën iranianët ishte kundërpërgjigja e duhur. Imam Ali Khamenei është njeri i zgjuar, ai e kupton lojën e madhe dhe puçi që donin të bënin kundër Iranit dështoi, por ngelet të shihet në ditën në vijim se dëshpërimi i zionistëve mund ta nxisi Trumpin që të nisi bombardimin e Iranit dhe ndoshta të nisi luftën e tretë botërore. Po, e qartë, Olsi. Të falenderoj, Olsi, që të kisha shpëtove sot që pak përjashtuar. Të Ti nuk je, falenderoj ti për nuk je, ti nuk je, angazhimin. Ti nuk je frikacak, Fredi. Ti nuk je nga ata burra, ti nuk i trembesh vërtetës. Natën e mirë dhe do të dëgjohemi përsëri. Redi, Natën Ols. faleminderit Selam aleikum. edhe juve Dyve. për ke Kënaqësi, ke kënaqësi. ndonjë Jo. Ja. Jo. Dhe biseda me të dy ju është shumë interesante. Mendoj që këtë ide me mua do ndaj dhe shikuesi jon. Edhe një herë të nderuar shikues, mos harroni t'i bëni subscribe kanalit ton. Nga unë Alfred Sako, natën e mirë.